Shtimi I hapësirave të gjelbër është kthyer në fokusin e veçantë të Bashkisë së Elbasanit, një nismë që janë bashkuar edhe nxënës të shkollave. Kryebashkiaku Gledi Anllatja, I shoqëruar nga deputeti I Partisë Socialiste Florence Paho, ishin në shkollën Xhafer Hakani, ku së bashku me nxënësit kanë mbjell 70 fidan të ri. Duke sjell më shumë gjelbërim dhe jetë në ambientet tona. Këtu jemi në shkollën Xhafer Hakani, ku po mbjellim 70 rënj pemësh, 70 fidan, ligustra dhe tunjë për ta pasur një ambient sa më të gjelbër në të gjithë zonën e shkollës, për të pasur më shumë sipërfaqe të gjelbërta dhe prandaj po I mbjellim edhe me fëmit, pasi ato duhet kujdesen edhe për pemët apo jo. Edhe për pastrimin e ambienteve rreth shkollës, por edhe për shtimin e sipërfaqeve të gjelbërta. Rëndësinë e një ambienti sa më të gjelbër e kanë kuptuar edhe vetë fëmijët, të cilët bëjnë thirrje që të mbjellin sa më shumë fidan të ri. Duhet të mbjellin sa më shumë pemë, sepse na ndihmojnë për një mbjedisje më të mirë. Sepse ajo është një pjesë e natyrës sonë dhe ajo na bën ne të ndihemi mirë. Sepse ajo është vetë jeta jonë. Mos prini pemë sepse edhe pema ka jetë. Duhet të kujdesemi shumë për pemët. Për kushtimin ndaj natyrës, për një të ardhme më të gjelbër, e bën çdo pemë të mbjellë një simbol të shpresës dhe rinovimit.